aty, shtoja diskutimet në për komisione, shtoja leximin e dytë, mendoj që e kam planifikuar. Po, e kam planifikuar që ligji me kalu dikun ka shtatorit tetori. Mos në idenë tyne. Vin vet. Mos më mkap mua sa jam kryetar i komunës këtu, po se aty ka rritje të buxhetit, ka, domethënë, ta jap statusin e kryeqytetit. I kemi pas dallimet më të mëdha me qeverinë, kanë qenë rreth spitalit regional, që ne kemi kërku që një spital ta ketë Prishtina që është në menaxhim të komunës, ashtu si që kanë 5 qendra tjera në Kosovë. Dhe... Spital që duhet më ndërtu? Po. Se nuk ekzistan. Pa kemi ndërtesa cila duhet mund t'i këthenim në spital. Po flas duhet të temelohet. Duhet të temelohet një spital, sepse Prishtina është e vetëmja qendrë që nuk ka shëndetësi sekundare. Që do thotë që pej shtëpis shëndetit, na i qojmë pacientat në SHKUK. Nuk është ashtu asë në Prizren, asë në Pej, asë në Gjilan, asë në Ferizaj. No, se cila e ka spitalin e vetë regional, që është shëndetësia sekundare, para se me që u dikon në qendrën klinikë universitare, që e kemi kërku ato, edhe dyta ka qenë policia komunale, të cilën ne me ngull me kërkojmë, por ka pas rezistencë te për të madhe. Na kërkojmë policinë për trafik, edhe për zbatim të vendimeve që kanë bëjnë me ndërtime, për regull dhe rëndë komunale. Komunale rëndështë. Nuk kemi kërku me e bo policinë e veçanë prej policisë Kosovës, me qenë në të njëtën strukturë komanduse, pra policia jonë komunale i përgjigjet komandantëve që janë, do me thonë, funksionu. Mirë po, nuk mund Po, dhe më thonë, një polici komunale e cila do të kishte varsi për komunës, të paguar nga komuna, dhe me kompetenca cila kanë të bëjnë strikt me çështje komunale. Këto nuk janë fund draft, a janë fund draft? Në fund janë fund, por nuk e kam pa draftin e fundit që tash i ka shku kryeministri. Unë e kam vetëm atë draftin të cilin e kemi diskutuar në fund, aty ka pas edhe kështu kisha me thonë... Nëse funksionon ky draft, Prishtina do të ketë polici komunale, do të ketë spital regional, buxhet shtesë. Buxhet shtesë, si do të organizohet në kuptim do të Prishtina do të jetë një komunë, po edhe, me parësi lokale, me njësitë të distrikte si i kanë quajtur ata, por sa? Po tash i kemi dikon 34 që funksionojnë. Do të thotë bashkitë aktuale lokale shndron lokale, po. Nuk ndryshon kur çon lëz, vetëm mbesin bashkitë lokale, do të kenë kompetenca administrative së paku nivel tult. Jo, ne ato i kemi për shembull në 5 prej tyre ofrojmë shërbime. Certifikatat lindjes japim edhe ndardhani edhe nuk janë në këto bashkitë lokale më të mëdha. Në fshatra i kemi më shumë për të na ardhë kërkesat prej poshtë nalt, që t'i kuptojmë nevojat e qytetarve dhe zakonisht ka vulla administrative që se nevojitet për këto barësi lokale. Por nuk ka pas, nuk mund të ndrojmë vetëm për Prishtinën, sepse ma ne ka impact në zgjedhje, në ligjin për zgjedhje. Ka pas edhe, kisha me thonë kështu, e kanë mendu pak ligjin për Prishtinën, tu e mendu personin që në kryetar, mene që është qasi e gabushme. Për shembull Bajram Gecaj në mbledhjen e grupit punus ka pas thonë do të mështun leqë që kur kryetari jep leje për shatora, tenda në shesh, qeveria me pas drejt me i hek. Qeveria Shëndrore më morë me po, a dhe shatora në shesh. Sepse ishin ato protestat e kundërtasit. Kur i qitë vëvëja po. Kur i qitë shatora, ta ta kërkun leje me i vendos, na e dham leje, në mandej u bo problem qysh me i hek. Do me thonë, kjo është e konit mirë dhe një të keqë, sepse ai po menon ashtu që kome metë kryetar. Ti edhe ai kryeministër. Po që ata po thëmë që ata e keqë arë që po menon që kanë me metë në qeveri. Ka pas edhe propozime për para që ta zgjedhin kryetarin për kuvendit komunal. Që shka qenë majrët? Në fillim, do me thëmë, jo mas kushtetutës. Ideja gjithmonë është me shpresën e tyne që e kanë kuvendin komunal dhe marrin vota dhe manej nuk ka nevoj, por a e kërkon ndryjën e ligjit për zgjedhje nuk ka qenë kërkuar gatshëm të menoj për ato. Tash është një varë ideje që po qarkullon që mos më shkum ballotazh heq veç në raundin e parë të zgjedhjes. Domthonë gjithsysh ato teknikat këtu teknikat se latë përjashtojnë mundsinë mu rizjet po supozoj shpa ndameti prap në Prishtinë ose në ai komunë tjetër. Unë i kom thonë krejt qeverisë, Prishtina i ka shumë specifika, por një prej tyre nuk është pse unë jam kryetar. Nuk specifike Prishtinës, e specifike Prishtinës është që është kryeqytet. Edhe du të me menu për te i meni, e se si jamon e hajtë, që bëhet? Ta është me metë ligjë pëse kanë menu një persona apo dikon në qeveri,